Për dit, gjej shenja të përfjetura të fëmiris në trupin tim. Beshtësia e lodhur nga vitet, shqepet në larnat e pantalonave të shkurtra, që mjarnon të nëna ime e lodhur kur thej nga puna. Teksa pas të ngulje të gjirpërës malkonte, topin e vogël për elastiku me cilin përumbja orët e lira me shokët. Me sporeve të lëkurësime ndjeja aftotësi, të njëjtë si ajo nga gjirpëra e tetanozit, ndërsa tutje në horizontin e lodhur të ditës, që edhi shkruan të psalme të vyra, për malet që zbulonin kurizin për tit, bi misteret e ngrira dhe për gjarprin me barqit të fryrë. Në përrapsirat e trazuara të korave më vërtiten, nga rendjet e lidhura me shilar se drurë është të thadë, ku paqtoheshin të shkuarat e pakapshme, ku tjereshin vitet, bi një furg të madhe të mbushur me lesh, nga kurizet e deleve të shkreta në përfera. Bi një plaj të madhe të mbushur me re, ndërtonin folet e tyre rufet, dhe pastaj mbyllnin farën e tyre të sert, në djerina të pluguar atel. Të tjerat bënin kryshqimeve të timat, që të qanin si grifsha mi disreq. Në rjetën e tyre të shqyër, ngjesnin me dhëmbët e tyre të shkullura bubullimat, rridhnin netve si kafsh të arbuara, pranverat i bënin si dimrat, zhele-zhele në katosishin në gjill për t'imituar pantolonat e mija. Dhe bëheshin palë në mjaft rastet, ato me hingëdhima e ne me duar të kitje. Bidheshin shenjat të përfjetura me gulqe të fryra nga drobitje. Jeta për cilëj mes këtyre shenjave të përfjetura, si dremitja anuses në odon e nusërinit, bëlloj me vello të trash natyra, se ishin barsur bubullimat, në fakt, lindin të pafityrat, plagë që hapeshin e strukeshin, në mish, në trua, në trup, në njën e qëllimshme që të ndosej, kujdes, se është turp. Bi këta arsye kalon të një ngarkese madhe. Unë pavëmendshëm bëja pjesë, në mosh të njën kuptoja halet, dhe kjo, deri sa pas asajnate të gjatë, ndritën vetëm sytë e mi, sytë e yjeve ishin verbuar, pran të kisha ty. Bi ato ditë nisëm fluturonim të dy. Plokët e bukur i mbaje fort me duar, ndërsa unë bëhesha pal me erën, ti krihnim bashk të ndjeshim të lumtur. Ata shpurpuriteshin bënin buj, binin let mbi gjokë se sillnin flat mbi mua, si toka për uj, trupi im kishte etje për puthjet e tua. Dhe tani, në çdo cep të jetës sime, ke gjenezën e dashurive intime, pluskimin e misërzave, orve të vona të fëmiris, afshin e zjarit të vatrës ngrot, mallin e shtëpis. Këtë duhet t'ua tregojmë fëmijëve.